më 7 nëntor. Nxënësit do të informojnë, edukojnë mbi genocidin e persekutimin në regjimet komuniste në përbot, përfshirë këtu edhe Partinë Komunizmit të Kinës e të Bashkimit Sovjetik. Ky ligj u miratua unanimisht këtë vit nga Senati dhe Kongresi i Floridas. Guvernatori DeSantis u shpreh se qytetarët e Floridas, sidomos studentët tanë, do të mësojnë për krimet e komunizmit, për diktatorët në përbot, për ata që kanë qenë në krye të regjimeve komuniste, për qindra milion njerëz që kanë vuajtur e ende vuajnë në peshën e kësaj ideologjie. Në krye të këtyre regjimeve, joj DeSantis qëndron Partia Komuniste e Kinës, e cila është për llogaritur të ketë marrjetën e 80 milion shtetasve. Kinesi.